titulli i dyt në 5 vitet e fundit, Partizani është rikthyer periudhës së lavdishme. Të kuqt festuan titullin e 17 kampion të Shqipërisë për orë të tëra pas një sezoni të luftuar deri në ndeshjen e fundit. Jemi me një prej arkitektëve të ekipit kampion, drejtorin sportiv të Partizanit, Elton Marini që na është bashkuar në studio. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Mirësi dhe jemi. Eksaktësisht një vit më parë u emëruat në klub dhe menjëherë kurorzuat me titullin. Më mirë se kaq nuk mund të niste kjo karrierë, apo jo? Besoj po, është kënaqësi që ti jesh drejtues sportiv për politika sportive në një klub të mëdha të Shqipërisë, e më kotë që jetë legjenda e kampionatit. Kështu që kur arrin rezultat të tillë në le të themi një harë kohor kaq të shkurtër, është një kënaqësi e veçantë sepse tregon që është bërë një punë mirë. Gjithsesi, në këtë moment jemi ata që shijojmë titullin, të flasin çfarë duan, do ta shijojmë se e meritojmë. Dhe keni nisur të mendoni menjëherë për sezonin e ardhshëm apo është ende herët? Po shijoni? Jo, në punën tonë, me thënë drejtën, të paktën punën time nuk ka shumë kohë për festime sepse koha është e limituar, në ekipet shqiptare marrin pjesë në kupat e Europës, në turet para eliminatore, kështu që programimi bëhet shumë i shpejtë dhe duhet të jesh le të themi me hapat e tjerëve që të kesh performancë të mirë në këtë kompeticion. Kemi filluar që sot nga puna, bile pas pak kam një mbledhje teknike me stafin drejtues, me presidentin edhe me drejtorin e përgjithshëm edhe stafin teknik për të diskutuar le të themi për disa çështje që do të jenë ndihmëse në përmirësimin e punës tonë në vazhdim. E qartë, ne po shohim edhe pamjet në fakt. Dje kishit veshur një bluzë ku shkruaj Veni Vidi Vinci. Erdha, pash, fitova. Shpreha e famshme e Cezarit. Mesazhi kishte ndonjë veçantë apo për kë ishte adresuar? Jo, nuk kishte asnjë të adresuar. Ndoshta kjo punë të shkakton një presion të jashtëzakonshëm gjatë gjithë vitit edhe mundohesh që me gjeste, le të themi, qytetarie të tregosh që në fund fare puna është vlerë. E besoni që prej fillimit të sezonit që do të ishit kampion, pavarësisht oscilacioneve në ecurinë e skuadrës, e nisët mirë, pati zhvillime rrugës, por përsëri e mbyllët kampion? Me thënë drejtën, kam qenë një nga ata që kam besuar atë dhe kam ndarë vizionin me presidencën, me zotin Demi. Kemi nisur kemi nisur idenë për të krijuar një cikël. Nuk ishte e thjeshtë sepse skuadrës i larguan për shkak të përfundimit kontrata vetë një numër i caktuar lojtarësh, mund të them rreth 12 ose 13. Dhe të fillosh sezonin me shumë pak lojtarë në organik nuk është e thjeshtë. Sidomos kur kërkon shpejtësi edhe për shkak të asaj që thash edhe përpara për kupat e Europës, kërkon shpejtësi në vendimmarrje, nuk duhet gabosh. Por kishim një bazë të mirë, unisëm nga ajo baza e mirë. Duke pas një bazë të mirë, bëm disa ndërhyrje që rezultuan efikase dhe pak nga pak filluam që të krijojmë idenë që vërtet mund t'ja dalim. Nuk është se nuk unisëm me idenë që do të luftojmë për titullin kampion, por gjërat rrugës t'japin akoma më shumë besim dhe ne kishim atë besim pavarësisht se nivel komunikimi apo nivel mediatik shumë herë kemi qenë kokulurë dhe jo aq euforik sa mund të qenë dikush tjetër. Megjithatë në një garë ka vetëm një fitues, siç ndodhi vetëm në sport, por kudo dhe siç ndodh shpesh në Shqipëri, ata që nuk arrin të fitojnë ngren pretendime, ngren akuza, keni një mesazh, keni një përgjigje? Jo, mesazhi unë mbrëm kam qenë në studio televizive, në televizionin publik dhe në përgjithësi po dëgjoja debatin që u krijua rreth ose tymnaja që krijuan rreth çështjeve të tilla në futbollin shqiptar. Mentaliteti im është që neve duhet të fillojmë të ndryshojmë kulturën e të krijuarit alibi. Në përgjithësi në Shqipëri, në shoqërinë shqiptare është një kulturë e tmerrshme e krijimit alibive. Partitë politike kur mbasin zgjedhjen krijojnë alibi, në sport kur mbasin një ndeshje krijojnë alibi, në shkollë kur mbet notën krijojnë alibi. Domethënë është diçka që duhet të fillojmë ta heqim ngadalë, të gjejmë gabimet e vetja, të jemi le të themi ata që japim një mesazh të tjerëve jo në këtë lloj forme, sepse në harkun kohor të një gare të gjatë ashtu siç e thatë ju, është pothuajse pamundur që të dënohesh për një episod. Do të gjesh shumë gjëra vërdall që të krijosh atë idenë që je dëmtuar dhe pastaj ta shprehesh. Ky është opinioni im personal. Dakor, ne po shohim festën në fakt edhe të futbollistëve, të lojtarëve, të ekipit ka patur festë edhe të tifozëve, të cilët e shfrytzuan edhe fushën një ditë më parë në arenën e Demave. Megjithatë, sikurse ju e that pak më parë, keni nisur menjëherë nga puna. Si do të vazhdojë projekti Partizani duke qenë se vetëm pak javë na ndajnë edhe nga angazhimet në Champions? Po neve projektin do vazhdojmë me stafin teknik aktual. Kështu që kemi vendosur 2-3 pika mbi i, le të themi, për ato lojtarë që mund të na ndihmojnë për të rritur cilësinë e ekipit.
Nuk është se jemi perfekt dhe nuk do të jemi perfekt. Kjo është motoja jonë. Ka gjithmonë vend për përmirësim. Do duhet që të mos gabojmë, sepse shumë e thjesht gabosh, në njëherë euforia të bën që të gabosh edhe në vendimmarrje. Por besoj që duke filluar që nga presidenti që e ka vitin e 10 drejtori përgjithshëm, unë, stafi teknik, kemi një farë eksperiencë të gjatë në këtë fushë që vit pas viti, le temi, vendimet bëhen më të mira edhe është si puna e verës që sa më shumë kohë kalon, ndoshta përmirësohet. Dakord. Dhe si rivalë në turin e parë kualifikues të Champions, do të keni emrat të mëdhenj të futbollit, Ferencvaros, Karabakh, Slovan Bratislava, Sheriff Tiraspol, Bate Borisov, çfarë prisni nga shortin pak? Nuk janë emra, le temi, shumë sugestionues, por nuk janë as shumë thjesht. Do të qenë kam mendimin që në futbollin sot europian apo të botëror janë distancat janë limituar, nuk ka qenë më si dikur. Eksperiencat janë bërë të tilla që skuadrat futen në fush me bindjen që mund t'ja dalin. Do vazhdojmë të punojmë si gjithmonë me kokën ulur, pavarësisht emrit kundërshtarit, në fund fundit 11 kundër 11 luhet në një fushë me dy ndeshje të sistemit vajtëardhi. Dakord, por s'mund ta përkufizoni marrëdhënie me trajnerin Kolela dhe punën e bërë prej tij. Unë kam qenë personi vendimarës që kam vënë një bast me bekimin e presidentit të skuadrës për Kolelën. Ndoshta shumë pak njerëz e dinë që kam pas një raport si trajner lojtar me të në vitet e karrierës time, kështu që njihja mirë personin një. Kisha atë ndjesin që mund të nëndimonte të kjo rrugëtim dhe fund fundit puna e tje demonstrojë sepse është fitusi i titullit. E kuptoj, shumë shkur, qëfar do duhet presin tifozët për sezonin e ardhshëm? Largime të emrave të rëndësishëm të atyre që siguruan titullin këtë vit, por ndoshta edhe afrime të rëndësishme po ashtu? Po, përsa i përket largimeve, neve kemi një politikë, ose më saktë, politika ka njithmonë, po ndoshta disa gjërat vogla kemi nduar të i bëjmë ndryshe. Ekipi gjithmonë forcohet dhe nuk çmontohet. Tregu kërkon që dhe nga lojtarët të shketi, sidomos ata që vlerësohen shumë në përmjet e ekipeve kombëtare, mund të jenë më të lehtë për të ofertuar. Nuk duan të prishim as dëshirën e lojtarëve, por nuk duan të prishim as grupin. Kështu që për ndonjë element veçantë që do të ketë diçka të rëndësishme, do ta diskutojmë ashtu siç e diskutuam edhe në janar, ku neve nuk donim vërtet që Julian Anskukaj të largohej për shkak të objektivit që kishim, por shifrat ndonjëherë janë të rëndësishme dhe ekonomia e lirë e tregut e bën atë vendimin të thjeshtë ose të vështirë në varësi të asaj që ofrohet. Dakord, me këtë skuadër apo me një skuadër të re, me sezonin e ri që do të nisë shumë shpejt, do të arrijë Partizani paktën e kanë objektiv të mbrojë titullin? E kemi detyrim që ta mbrojmë titullin. Nuk është objektiv, është detyrim, sepse është pritshmëri të rriten gjithmonë, sa herë që fiton pritshmëri të rriten. Presidenti është nga ata që është ambicios, nuk dorëzohet asnjëherë, kështu që ajo pjesa e ambicies është transmetuar te gjithë ne, po unë të mendoj që ekipet si Partizani e kanë detyrim të luftojnë gjithmonë për titullin kampion dhe këtë ratë është detyrim që të mbrosh titullin. Dakor, zoti Marine, faleminderit për kohën tuaj dhe suksese në vim. Faleminderit. Faleminderit.